Çuna, përshëndetje, mirë u kthyem këtu me një video të re. Kej sot për do luajm FIFA Mobile. Dhe po, si që keni pa tek titulli dhe tek thumbnaili, ne sot për do hapim shumë pako, shumë gjëra. Okej, do një të shikoni lojtarë se na kanë qëlluar, edhe këto janë për. Na ka qëlluar, për të që paksonin këtu, na ka qëlluar Pedro Porro, është këtu 120 overall stock, ka kështu, ka 6 traits-a, ka këtë se jetë shpejt, është super. Na kemi marrë këtë, e dini ju kush o kjo, besoj gjithë e kanë gati gjithë të me thënë e kanë, edhe kemi Mikel Mario. Këtë mora me forca. Dhe po pra, këto kanë qenë lojtarë se morem. Edhe po, Pedro. Këto do me thënë këto tre spanjolt. Tre spanjolt i kam marrë unë. Dhe po. Tani, t'lym head to head ose ndonjë gjë. E po. Tani, këtu në head to head jam me 8 yje. Dua ta çoj me 10 yje, të marrim ato 10.000 diamante. Po, problemi këtu në head to head o çuna, për ta ul pak sonin, problemi në head to head se po që lojtari ma pak se 122 overall, do me thënë janë hakera. Se luj me lojtari 125, del ndeshja aty 2-0, 1-0 për mu. Po që lojtari 121 overall, del ndeshja 5-1 për ato. Do me thënë janë hakera. Nuk din me lujt lojtarët e mi kur jem kundër atyne. Edhe kanë portierin më të keq se më të lojës edhe bës super pritje. Kanë lojtarët më të këqij më edhe janë të shpejt shumë. Nuk e di si m'ju bë gol atyne. Okej, kjo është kundërshtari. Okej, edhe kë ndoshta është lojtar kështu. Si kur ju thash hacker, ndoshta. Po ka shanse se edhe nuk është. Se shumica lojtarëve vinë me hack këtu. Shumica, jo të gjithë, do më thënë. Okej. Marrëm topin. Okej. Vjen Petra, vjen aty. Vjen aty Qerki. Për së mik interneti. Vjen aty pasimi të Gordon, e morë topin. U, edhe ky pas ka Petra Porro, se unë. Nice. A shë se nuk hedhen lojtarët? Apo ave se nuk u hedh lojtari me kap topin? A, mos e fut këtë faul. Edhe se faul kë po hajt. Nejse. U, nice. Vjen aty pasi. Vjen aty pasi. Gordoni. Vjen aty shpejtësia Gordonit. Vjen aty shpejtësia ti. Edhe më duket bëna gol. Dhe gol. Easy. 1-0. Okej. 1-0, super. Të kalojmë për rojtja tani. T'jemi më gati mos të bëjnë të një gol. Edhe mërëm topin. Vjen aty Gordoni, pason aty Gordoni tek McTominay, McTominay vjen aty. Okej. Vjen aty tek Visa. Visa vjen aty tek McTominay. McTominay vjen pas aty ke ky lojtar i ri dhe gjuje mos. Po pse gjun Gordoni? Pse gju Gordoni? Se mos të kish gjujt Gordoni, do kisha hec para me Gordonin dhe do kisha bë gol tjetër. Ke pason? Okej. Ja, aty vjen aty pasi. Po pse? Nuk din me pasu, më nuk din me pasu. I tham pason, nuk paso. Do me thënë e shtyp me pasu, se nuk kam si me thënë, po nuk pason, po ju tham. Edhe gol. Bani gol këm, qa me ba. Okej, çuna. Nice. Okej, vjen aty pasi Visa tek Qerki. Qerki pason aty tek Mikael, se di se e ka emrin kë. Vjen aty pasi te Pedro Porro. Qerki. Visa. Okej, McTominay pason tek Visa. Qa, karton të kuq. Okej, kush të e bëje këtë? Edhe ka këtu. Të kaloj murin, edhe nuk shkoj kush me marrë topin. Okej, marrim topin aty. Vjen aty Cherki, vjen aty ke Gabrieli. Okej, çuna, më vjen keq. Më keq se ndava, ndava pak e mylla videon. Po, jemi këtu për Cherki, Visa, Cherki. Nice, nice, okej, okay, ndali topin aty Pedro, një aty, pason tek McTominay, McTominay tek, për pak, mos, mos, okej, okay, duket e fitum lojën, me duket se fitum lojën. 5 minuta shtesë më. Bravo Gabriel, mos. Nice, Courtois, nice. Okej, kam frikë tani këtu. Kam frikë se do humbas. Okej, gjuje topin, lekoje. Okej, që nga offside më duket. Duket se ishte offside. Okej, edhe ta hedhim diku topin atje dhe e fitum. 1-0. Shku me 9 yje, edhe një yll edhe shku me 10 yje. Nice, shumë nice. Okej, lojtari i ndeshjes ishte ky me një assist e 7 pasa. 9 yje tani këtu. Edhe një yll edhe shku me 10 yje. Edhe një yll. Okej, ky shan ka i fort, po ma mirë me shan kështu i fort se ti me lujt taman. Se në qoftë se lojtari është më poshtë 122 overall-shit, do me thanë nuk di me lujt hiq. Nuk lujt lojtarët e mi, jo. Mos gaboni. Okej. Qa ekipi pas ka kë? Më duket ka me mujt. Se ka këtë lojtarin se gjun goditjet me hark. Edhe këto e ka problem Courtois-ja. Kështu që po. Okej, Odegaard, Olise, vjen aty Odegaardi, pason tek Vlahovic, ose ka emrin aty, vjen goditja edhe mik interneti, normal. Edhe po. Nice Courtois. Okej, Visa, Visa vjen aty tek Cherki, Cherki tek Visa, Visa tek Kë, pason tek Gordon i Koller, kalon Kollerin, edhe gol. Nice. Qa kombinimi bëjnë ndonjëherë lojtarët e mi çuna. McTominay. Një aty, pse di pse se pasoj, po nesë. Ku e pason kë? What? Apo se nuk janë të ditë me lujt lojtarët. Edhe mik interneti. Mik interneti sot do kisha bë golin e dytë më. Do kisha bë golin e dytë. Po kam internet kështu. Se edhe interneti jem është me kundërshtarin, imagjinojeni. Edhe po, më nuk janë të lujt lojtarët. Edhe Nuno Mendes, më duhet shpejtësia jote. Nuno Mendes, s'ka që me bë Nuno Mendes. Nice! I lumt Nuno Mendesit. Bravo Nuno. Okej, vjen aty. Cherki, shpejtësia jote Cherki. Mos ja fut kësa mjese më i shpejt se Cherki. S'ka shans. S'kam ku mja pasu ma. Edhe nuk gjun, normal. Edhe normal se s'gjun lojtarët e mi. Edhe normal se s'e pasojnë lojtarët e mi. Ore, kjo do ishte 3-0 kjo ndeshje. Kjo ndeshje duhet të ishte 3-0. Po nuk janë të lujtë lojtarët e mi, kështu që për të ata që mbrojtje. Edhe po sa du me bëj gjë, nuk lujnë lojtarët. Okej, nice Cherki. Duhet shpejtësia jote, Cherki. U, qa gol e Cherki. 2-0. Okej, nice. Nice, 2-0 edhe në qofë se bëj gol kjo e kemi të sigurt se nuk mundemi të humbasim, do me thënë, thjesht duhet me bë dy gola këm. Edhe mos. U, nice. Nice, mos. Nice. Qa lojtarësh. Vjen aty pasi tek me këtu mini. Vjen aty Cherki kalon. U. Vjen aty pasi mos. Ndaloj këtu, po s'ka gjë. Okej, Messi. Edhe Courtois aty ndalon super goditje nga Messi, po këtë nuk është Courtois. Edhe se ndaloj topin, s'ka gjë. Ups. O, qa këtu bëm me këto mini aty? Okej. E fitum duket lojën. Po sa fut ka se ke faul? What? Oja kësh. Arbitër. Arbitër. Do bëj në ditë, të ju të reagoj në ditë. Se. Oja e nëj faulin aty mas 7 metra është më. Qa 7 metra, nëse në qofë se do ishte futboll, do ishte. Taman do ishte kam 10 metra ose më shumë. What? Okej. Edhe 2 sekonda duhet të mbaj me rezultatin. Nuk janë të lujt lojtarët. Nuk janë të lujt lojtarët. Nice! Unë isha të lujt kundër këti edhe kundër arbitrit. Edhe kundër lojtarëve të mi, do me thënë se dhe lojtarët e mi fillun ka fundi të lujt për lojtarët e këti. Po ja dole. Cherki aty me një gol e 6 pase. Nice. Edhe shku me 10 yje. Okej, kemi 10.000 diamante këtu. Edhe po. Tani se di, atë mundojmë të që me 20.000, të më thënë me 20 yje, se më nga të rëgoja. Ata që me 20 yje, se di, se jam i sigurt. Po, të mundojmë. Okej, të hapim i pak këtu. Edhe 100, do më thënë 100 nga këtu. Edhe këtu jemi, do më thënë me pool C kemi mbaru. Tani kemi thjesht pool B edhe pool A. Edhe po. Tani këtu të shkojmë të shikojmë a ka bërë që Franca, okej. Do më thënë, mas një ore do marrë 1000 sharca. Edhe do mundohem të marrë këtë 5 sharcat këtu. 5 drafte, do më thënë. Dhe po, për tani, shikoja mundemi të kemi në gjë këtu. Okej, do hapim këtë. Do hapim këto shpejt e shpejt, që të marrim ndonjë lojtar, do më thënë. Ose ndonjë gjë aty. Okej, 100%. Janë Gordon i aty, goditja parë. Kjo ishte ajo e vështira me 70. Kjo ishte ajo e vështira me 70. Po kjo është shumë easy më. Duket do të kenë gatëru në loja, do të ketë bërë në glitch. Se s'ka mundësi. Ok, tani kemi edhe këtë. Këtë hapim, këtë me tre yje. Ok. Në fillim doja të merrja këtë Mbappen, po a di kë portieri i Norvegjisë, se ka qenë kë fare, ca të ka ikë tash. Se në qoftë se do kishte qenë ai portieri i Norvegjisë se ishte të fortë, se do kisha pas Mbappen 122 overall. Se do kisha marrë aty. Po nuk na desht fati, kështu që metëm pa Mbappe. Okej. Tani të shkojmë ke Mystery Drop. Dhe po. Shpresoj të na qëllojë nga pull A-ja edhe pull B-ja prap. Okej. Kjo për ishte. Shikojmë a ka naj gjë të re këtu. Jo, po ke moment galeri. Jo, më duket këtu s'ka. Thjesht të marrim këtë, t'i kena kot. Se s'ta duan asnjani nga këto lojtarët. Okej. Shpresoj të ketë pëlqyer kjo video, mos harroni të bëni më shumë like, subscribe, klikoni dhe zilën dhe shihemi videon tjetër. Bye bye!